Shqiptarët po shkëlqejnë në kombëtaren gjermane dhe Shkodran Mustafa i dha Gjermanisë një gol në kampionatin evropian në ndeshje me Ukrainën. Ministri i jashtëm i Gjermanisë Steinmeier e vlerësoi këtë me humor. Për krah ministrit të jashtëm shqiptar Ditmir Bushaqi gjatë vizitës së tij në Tiranë, por e la më njëherë me një herë stërvitjen dhe futbollin, sepse kombëtaria e politikës shqiptare ndodhet sot në një debat të fortë dhe larg konsensusit për reformën kyçe që e afron Shqipërinë me Bashkimin Evropian. Atë në drejtësi. Diplomati i lartë gjerman foli për një fair play të domosdoshëm për reformën që ka mbështetjen e 90% të qytetarëve, duke kujtuar se gjatë qëndrimit të partisë së tij në opozitë në Gjermani, i është dashur të votojë dhe reforma që janë kritikuar ashpër, por shtoi se kjo ka qenë në të mirë të qytetarëve të vendit të tij. Ndërsa ministri i jashtëm shqiptar Ditmir Bushati zgjodhi të vexhojë përballë gazetarëve këshillin që ka marrë nga miku i tij gjerman gjatë takimit dypalësh. Ka situata në cilat një qeveri do duhet të marrë risqet për kace për ta çuar vendin përpara, por e njëjta gjë vlen edhe për opozitën. Pra si opozitë nuk duhet menduar për avantazhet afat shkurtra, po për ato afat gjata për të mirën e vendit. Unë e di që për reformat nuk merren vetëm fjalë falënderuese dhe lavdëruese, shpeshherë ka kritika të ashpra, dhe ndoshta çmimi janë edhe zgjedhje të ardhshme, por shpesh kam mësuar që në opozit gjithashtu nuk fitohet gjithmonë vetëm duke refuzuar. Besoj se këshilla më e çmuar që mora sot është nevoja për të shikuar drejt së ardhmes, për të ndarë nga tranzicioni dhe për të bërë një reformë në drejtësi për qytetarët dhe jo për partitë politike. Dhe për suksesin e kësaj reforme, ministri i jashtëm gjerman bisedoi dhe me kryetarin e opozitës Lulzim Basha, me të cilin biseda vazhdoi deri në momentet e fundit të largimit, siç duket edhe nga këto pamje të xhiruara nga Ora News. Përmbajtjen, kryetari i opozitës Lulzim Basha zgjodhi ta përcjell në një deklaratë. Pavarësia e sistemit të drejtësisë është një parim pa të cilin nuk mund të ketë reformë. Reformë me kapje politike të sistemit nuk mund të ketë. Kryetari i Partisë Demokratike i bëri të ditur ministrit të jashtëm gjerman tentativën e Edi Ramës për të shantazhuar dhe blerë vota nga deputetët e opozitës për miratimin në mënyrë të njëanshëm të reformës në drejtësi. Kjo theksoi kreu i PD do të jetë fundi i këtij parlamenti. Zoti Basha konfirmoi përpara ministrit të jashtëm gjerman qëndrimin e bërë publik se nëse trafikohet qoftë edhe një mandat i opozitës, atëherë opozita do të djegë mandatet e do t'i drejtohet qytetarëve. Kryetari i PD-s theksoi se opozita ka demonstruar të gjithë vullnetin për të gjetur zgjidhje, siç rekomandon Komisioni i Venecias në rekomandimin 88. Ministri i jashtëm gjerman rezervoi një takim edhe me kryeministrin Edi Rama, i cili sot në ditën ndërkombëtare durimit të gjakut dhuroi gjak duke shpëtuar kështu një jetë. Por ajo që i duhet të shpëtojë aktualisht në politikë lidhet me jetën e një shteti, dhe durimi këtu quhet lëshim ose konsensus. Qeveria për kryeministrin ka bërë gjithçka mundet për reformën në drejtësi, dhe se është gati ta votojë atë në çdo kohë. Vizita e ministrit Steinmeier ishte rëndësishme dhe për momentin ku gjendemi. Një moment historik për një reform historike, ajo për në reforma drejtësi, që duke kaluar me sukses, parlament do të qelë rrugën e negociatave për Bashkinë Evropian. Pra nuk ka rëndësi nëse një parti është në qeveri apo në opozit për të votuar një reform të domosdoshme për vendin. Ajo thjesht duhet votuar për të ardhmen, qoftë edhe me çmimin e humbjes së zgjedhjeve të ardhshme. Dy mesazhe të qarta për qeverinë dhe opozitën nga diplomati i lartë gjerman, dhe që tani mbetet të përkthehen në bisedime dhe konsensus nga politika shqiptare. Mimoza Picari, Ora News, Tiranë.